Jemi në Istog, tek klubi Alpin, po të guri. Klub kjo që i kushton shumë ku, dashuri e kujdes natyre së bukur që Istogu ka. Që disa vite jemi duke vepru, du më thonë, si alpinista, që 5 vite dikun jemi të antarësu në Federatën e Alpinizmit Kosovës, do thotë, po si alpinista jemi veprojmë dikun afer 10 viteve si guida malore. Po, këtu në komunën e Istogut ofrohen disa produkte, ose më thëmë shumë produkte, dhe më thëmë turistike, si që janë viewpoint i Istogut, janë stazat për ecje, për qiklizëm, është paraglajdizmi, janë edhe shpelat, si që njifën edhe shpelat binjoke, shpelat e tjera të ndryshmës, jemi duke i holumtu, ka disa të holumtuara, edhe kështu po vazhdojmë, dhe më thonë, me produkte të reja sa ma shumë i ofru qytetarëve dhe njerëzve që e dojnë djeshkatarinë. Me një mjetë transporti shumë i veçantë dhe komod, do marim rrugën drejt bjeshkës. Larë këtyre, jemi afërsisht 17 km. Rruga që të qënë tek shpelat binjake, sa shkon e bëhet më atraktive. Nga 450 metra, ngjitemi në 1500 metra lartësi mbidetare, duke shijuar pamjen e jashtëzakonshme, ku Istogu duket si në pëllëm të dorës. Pas rrugës gjarprore, më në fund, arrim në destinacion. Këtu jemi të shpelat binjoke, pse quhen, është, do më thonë, njerës këtu rrethi që kanë jetu banorët, qobant, që kanë jetu, do më thonë, janë këtu toponime dvjetra, edhe që janë dy vrima, kështu, do më thonë, hapje tektonike, që kanë ndohë, do më thonë, dëshimet e tokës. Kjo ka mund me qenë, do më thonë, mërtimi tyre. Janë karakteristike tyne që janë të thella, do thotë, dikun vi vertikale, janë 20 metrë, thella, si që peshin jenë përpunume me Via Ferraten, bashkëpunim me klubin e PS Marimongot, i kem punu këtë atrakcion për qytetarët edhe njerës të interesuar, do të tëtë. Oshka një karakteristikë se Via Ferrata gjithmonë punohet në për kersha ku është ngjitja nga poshtë lartë, ndërsa na këtu fillojmë, do më thonë, nga lartë edhe bimë në nivel të shpelës poshtë atje. Gjatësia kësaj Via Ferrata o dikun 70 metra gjatësinë, përgjësi. Po. Unë që kam ushu, që a ditë me posë parasyshtë? Gjithmonë, do të jemi me pajise. Këto e në pajisjet e Via Ferratës që sigurojnë, do më thonë, personin që hinë në shpelë. Këto, do thotë, jemi sigurojnë, lidhëm në sajlën siguruse. Edhe, këto, do thonë, ka cika, normal kapela që latë mbronë për shkaqe, do thonë, levizjes nga gurët ose diçka mundë, do një guralet që vogël, këtu e i mbrojtën, kokën e kitë mbrojtën. Dhe pa tjetër është detyrushme që pajisjet të vendosin për qeshtë të sigurie. Lëshimi për disa minuta, në brëndësi të shpelës, një atrakcion në vete. Poshtë, në apret një befasi freskuese. Pra fërsisht, gjindemi në brëndësi të shpela albinjoke, pra fërsisht në odesh dikun 20-30 minuta të zbresim poshtë me një, do thot, tempo nga dalë për shkaqe e sigurie. Këto, si që i përmene të shkallë dhe sajla, kjo Via Ferrata e cila na siguron, do thot, mështë kemi ndo një rëshqitje ose të lendohemi. Këto e në vendosë prej ekspertave, do thonë, kësaj lamijes bashku me klubin tonë, klubi Majmon nga Peja, së bashku me klubin Podguj. Po, është një karakteristikë se këtu bora nuk shkrifet asë njëherë, është interesant edhe atrakcion për njerës ku vinë në pik të verës, në temperaturat të larta, ku hynë në brëndësi të shpelës, janë prani gjinë në prani të borës. 10 gradë, do më thonë është konstant 10 gradë, thujese. Do më thonë prej 29 gradë dhe që e fatim darë, të jemi me 10. A i kipë se u bo pak fëtëftë. Okej, shkojnë.